Zona e Novoselës në Vlorë është në gjendje emergjence pas daljes nga shtrati të lumit Vjos. Kryeminjësisë administrative Kanan Shaka i thotë se situata është nën kontroll, por nëse niveli rritet qoftë edhe me 30 cm, atëherë janë të detyruar të evakuojnë banorët. Lumi Vjosa në këto momente është në niveli 5-50, i cili ka një rritje rreth 2 metra nga ditë e djeshme. Ka filluar dal nga shtrati, po nuk paraqit rrezikshmëri. Mbas informacionin kemi nga Memalia dhe nga Tepelena, ka filluar rënja që në orën 12. Këtu do të vazhdojë prurja deri në orën 12 të natës dhe mbas orës 12 këtu do fillojë rënja. Masat janë marrë deri tani, ato pikat e rrezikut tani janë siguruar, janë marrë masat plota dhe nuk paraqiten rrezikshmëri për të ardhmen. Aktualisht problematike prezantohet edhe bashkisë Selanicës, ku disa hektarë janë në ujë, ndërsa vëshimi i Shushicës ka sjellë përmbytje në stacionin e pompimit.